Përshëndetje miq të dashur dhe mirëseardhët në Vizioni pasdites. Ky është takimi ynë i radhës. Ne shihemi si çdo ditë në ekranin e Vizion Plus për të qëndruar rreth një orë së bashku e për të ndarë tema të ndryshme të cilat ne mendojmë se na shërbejnë ne këtu, po edhe ju që po na ndiqni nëpërmjet ekranit. Ky emision mundësohet nga dy sponsor general dhe unë i falenderoj që në hyrje të këtij emisioni dhe ata janë New Generation, qendra multifunksionale dhe Sezon Dekor. Faleminderit për mbështetjen që i bëni Vizioni pasdites. Do flasim sot për fëmijët me aftësi të veçanta. Do të mundohemi të kuptojmë se si është situata e familjeve që kanë fëmijë me aftësi të veçanta, por edhe tyreve, si është socializimi në ambiente ndryshme publike dhe jo vetëm, si është situata në shkolla, talentet e tyre, sepse ka shumë talente në fakt të cilët evidentohen që në këtë moshë dhe nëse punohet shumë se jo do të jenë artistët e së ardhmes, dhe jo vetëm kaq. Sigurisht që gjendja psikologjike e vetë familjes dhe e vetë fëmijëve është një fokus i veçantë kur ne do të përqendrohemi edhe sot. Kemi 5 të ftuar me të cilët unë dua t'ju prezantoj që në fillim e më pas marrim të gjithë kohën e nevojshme për të nisur kështu bisedën edhe për ju. Ju prezantoj me Markel Capo, piktor, që prej gati 3 vitesh është dhe pjesë e Down sindromul Benja, ku kanë shumë aktivitete interesante edhe artistike ndër të tjera. Mirë se erdhe në studio. Mirë se u gjeta. Kënaqësi të kem këtu edhe komplimente në fakt për pjesën tënde që bën përveç pjesës profesionale edhe atë të vullnetarit. Faleminderit. Të të pyes si erdhi si ngacmim? Atyre kam thënë disa herë kam lexuar. Po edhe një herë këtu. Po. Kam lexuar letrën e Emanueles, zërohesh të fondacionit dhe nuk njiham parë, fatkeqësisht nuk njeh asnjë rast me sindrom. Më vjen shumë keq që nuk kam njohur që në fëmijërinë time të kem pas një shok, një shoqe. Dhe aty ndjeva që diçka duhet të bëja për këtë fëmijë dhe lexova që kishin të aftësi në pikturë të mira. Në atë periudhë u mor ambientet e qendrës ku do zhvillosh terapi, fillova duke pikturuar aty dhe më pas arti në fakt thuhet që është një formë e mirë është terapi. Është terapi, edhe për çdo madje, për më tepër për fëmijët me aftësi të veçanta besoj se është një fokus i mirë. Mirë, do marrim kohën e nevojshme për kuptuar se çfarë ju keni bërë dhe pse jo edhe atë pjesën e talenteve që ne diskutuam shumë pak në para se të nisim këtë emision. E ftuara e dytë është prind i një djali 10 vjeçar, ai quhet Marvi, është me sindromën Down. Anila Çela, mirë se erdhe në studio. Hera e parë që prezantoj një të ftuar me emrin dhe me mbiemër njësoj si unë. Ne si të kem këtu. Si është Marvi? Mirë. Vazhdon shkollën? Mirë, po. Është në klasë të dytë. Në klasë të dytë. Mirë, ne do flasim pak edhe për fëmijërinë e tij më të hershme, edhe për sot që është një djalë 10 vjeçar, që Keli po më thoshte goxha i talentuar në pikturë. Ju prezantoj me Mimoza Shira, mësuese në shkollën Dhjetor i Kamës. Mirë se erdhe. Mirë se falenderoj që na ke kushtuar kohë sot së bashku me një tjetër kolege, ajo është mësuese gjuri e leshën të njëjtën shkollë. Mirë se erdhët. Mirë se u gjetëm. Dhe e ftuara e fundit për sot është Gjensila Xhelili, psikologe klinike. Mirë se erdhe Gjensila. Mirë se u gjeta, është kënaqësi. Kënaqësia është ajo na gjithmonë të të kemi në panelet tona. Gjensila, mund ta nisim bashkë bisedën si psikologe. Besoj prej kohësh tashmë jenë kontakt edhe me fëmijët që kanë problematika të veçanta. Nëse i referohemi të fëmijëve me aftësi të veçanta, aftësi ndryshe, ke qenë në kontakt me ta? Patjetër që po. Që në fillimet e mia në fakt, që në periudhën që unë isha studente, ishte një interes për mua të punoja me fëmijë, me moshën në zhvillim dhe gjithmonë fokusi im ka qenë fëmijëria e hershme, mosha 2 deri në moshën 5-6 vjeç dhe aty e ndjej veten më efektive sepse dhe progresi i punës është më i dukshëm dhe nevoja është më e madhe dhe benefitet që ka terapia e hershme janë më të mëdha se sa në moshën e më vonshme të fëmijërisë. Dhe sa më herët që të bëhet një ndërhyrje, një diagnostikim, një vlerësim, sepse mua personalisht diagnoza nuk është diçka që më thot, më jep informacion, më tregojnë më shumë ajo që mua më intereson si terapiste janë anët pozitive që fëmia ka, janë çfarë potenciali ai paraqet dhe si mund të punojmë, si mund të ngrejmë një plan pune që të përfitojë fëmia, familja, sistemi, shkolla, kopshti, aty ku fëmia është integruar. Ku do të jetë pjesë. Cilat janë problematikat më të mëdha që ti ke vënë re nga kjo punë me fëmijët me nevoja të veçanta? Nëse flasim për Shqipërinë.
Në fillim, sfida ime më e madhe ka qenë kontakti me prindrit, me idenë që janë protektiv me të drejtë, janë shpeshherë të shokuar kur marrin vesh që fëmia i tyre e ndjejnë në fakt, sepse jo më kot i referohen një terapisti në rastet e çrregullimeve të tjera, në të autizmit, të spektrit, të Aspergerit ose të vonesave mendore, të çrregullimeve të folurit, sepse fëmijët me aftësi ndryshe, jo të kufizuar, sepse është një term që tashmë nuk ekziston më në Shqipëri dhe në mbar botën, ajo çfarë është më e vështira është pranimi, pyetjat pse mua, vështirësitë, sfidat në komunitet, gjithashtu dhe vështirësitë për ta integruar dhe për ta gjithë përfshirë fëmijën në sistemin komunitar, në shoqëri dhe për të ecur përpara. Por mbi të gjitha është sfida që a do bëhet ndonjëherë i pavarur dhe nuk do të ketë nevojë për mua, kjo është vështirësia e parë më e madhe. Kjo është pikpyetja më e madhe e familjes. Dhe në fakt terapia nuk konsiston vetëm në një terapi individuale, por mbi të gjitha në terapi duke përfshirë prindin dhe në trajnim të familjes, se si t'i përshtaten nevojave, kërkesave dhe çfarë i duhet këtij fëmije që të arrijë të nxjerrë më të mirën e tij. Ja, kuptoj, që do të thotë gjithë familja ka nevojë për një përgatitje të veçantë në funksion të vetë. Dhe jo vetëm atë, por dhe shumë aktorë të tjerë, siç është terapia e artit, siç është sportet, që sa më shumë ne ta instruktojmë, ta vendosim në nivele dhe në aktivitete të ndryshme, aq më shumë fëmia ka vetbesim, vetvlerësim, ndjehet më mirë dhe ndjehet i plotësuar. Të kuptoj. Anila, sot flitet më shumë nga psikologët, nga qendrat ndryshme, të cilat marrin përsipër të trajtojnë fëmijë me nevoja të veçanta. Po ndërkohë nëse do ktheheshim 10 vite pas në kohë, kam përshtypjen që informacioni ka qenë goxha i pakët nga nënat vet, nga strukturat shtetërore, nga shkollat e kështu me radhë. Më kthe vite pas në kohë për të më kujtuar momentin tënd të parë kur të kanë thënë që Marvi ishte me sindromën Down. Po, informacioni ka qenë më i pakët, informacioni ka qenë edhe i varfër në atë kohë. Për shembull, unë për Marvin e kam marrë vesh them rastësisht, sepse mjeku nuk më transmetojnë gjë të tillë. Do të thënë shtatzania jote ka qenë normale? Shumë normale, lindje normale. Mirë po, nuk më shton. Edhe pasi lindi? Pasi lindi, kam ndonjëherë 3 javë në maternitet, pasi Marvi lindi në peshën në 2900. Kishte edhe probleme me zemrën. Kështu që po. Kam ndonjëherë 3 javë në spital dhe nuk më është komunikuar që Marvi ka sindromën Down. Kur kam dalë nga materniteti, vajta për të informuar për punën e zemrës në spitalin pediatrik. Dhe doktori më thotë që okej, s'ka problema, jo punë, unë këtu jam. Keni bërë takim me gjenetistin? Nuk e di. Jo, i thash. Atëherë shkoni njëra atje, pastaj e janë tek unë. Po ndërkohë nuk ju kishte thënë ende asgjë? Absolutisht. As mjeku në qendrën pediatrike? Jo, absolutisht. Ndoshta frika për të pritur më pas reagimin tuaj, apo... Nuk e di, jo, nuk mund ta etiketoj me këtë frikën, sepse ai është doktor. E sigurisht, në fakt është drejta e pacientit ndër të tjera që t'informon. Ma transmetoj mua apo kujdo tjetër që fëmia yt ka një sindrom Down. Ne kuptoj. Dhe më pas ka qenë mjeku genetist ai që ju informoi. Po. Moment i vështirë, madam. Moment i vështirë, sepse thash edhe mënyra se si ta transmetojnë gjë të tillë është. Kishte dëgjuar, domethënë, kishe informacione se nuk di asgjë për sindromën Down. Absolutisht. Plus, domethënë, aq sa që unë nuk e vura re. Sepse këto kanë karakteristika të tiparet. Unë nuk e vura re një gjë të tillë as tek Marvi. Biles më dukej aq i bukur sa që thoja, sot pse më mbajnë këtu sepse është shumë mirë. Mirë po, ja që. Kuptoj. Pastaj tu desh të pyesje vetë, mama të tjera, familje të tjera, të lexoje. Përjetova shumë keq si unë si im shoq. Më ka ndihmuar vjera shumë, domethënë atë periudhë, sepse nuk po arrinin domethënë ta ambientoheshim me këtë gjë. U desh shumë punë. Kaluam vështirësinë. Unë për veten time mu deshon të paktën 4 muaj, 5 muaj për të pranuar të mbirë që ishte me pavarësisht se nëna për fëmijën do t'i bëj ato detyrat e veta, por që për ta përballuar këtë situatë ishte shumë e vështirë. Sot ti njeh dhe shumë mama të tjera, apo jo?
Dhe besoj se këto janë fjalit që i dëgjon nga të gjitha prej tyre. Kjo të qetëson do pak për të kuptuar që është moment normal, madomendja, për çdo nënë që sapo ka lindur të reagojë në këtë formë dhe të mendoj pse mua, pse unë. Ndërkohë që këto janë koincidenca. Është mos e normal, nuk është faja askujt. Pikërisht, pra. Dhe s'ka pse nëna apo babai ta ndjej vetëm fajtor në këtë drejtim. Thjesht duhet ta pranojnë dhe të luftojnë, domethënë t'i japin fëmijës ato terapitë e hershme, sepse është gjëja më e mirë për fëmijën për të arritur ato synimet që kanë. Për të avancuar. Dhe ju me Marvin kur i keni nisur terapitë e para? Me Marvin kur i keni nisur terapitë? I kam nisur një çik me vonesë, rreth moshës 4 vjeç. Po. Sepse ka qenë periudha e tillë që edhe informacioni thash ka qenë shumë i pakët. Domethënë deri moshën 4 vjeç Marvin rrinte në shtëpi apo ti e ke çuar në çerdhe? Jo, e kam çuar në çerdhe. Që një vjeç e kam çuar në çerdhe. Çerdhe shtetërore, shumë mirë. Është ambientuar goxha mirë, si me çerdhen, si me kopshin. Fëmijë i mbar në të gjitha drejtimet, përveç problemet zemrës që është një gjë kalimtare, besoj. Do kaloj. Do kaloj. Mirë, ne do kthehemi prapë do flasim bashkë. 4 vjeç, e cila është vonë për të nisur terapitë? Unë ka marrë pjesë në disa trajnime të ndryshme brenda dhe jashtë vendit, edhe mbi sindromin Down dhe në ditët e sotme flitet për një ndërhyrje akoma dhe më të hershme, që në muajt e parë të jetës, me fizioterapi, me logopedia pak më vonë dhe më pas dhe terapi zhvillimi okupacionale, ku punohet me motorikën fine, motorikën e madhe, ku punohet me kognicionin, të njohurin e koncepteve, kategorizimin, edhe shumë informacione të tjera dhe një paketë të madhe njohurish dhe ndërhyrjesh që terapia përbën. Kështu që realisht nuk është se unë do të preferoja që në shumicën e rregullimeve të kishte një ekip multidisiplinar i cili punon me fëmijët, jo vetëm një psikolog, por krahas tyre dhe një terapist logopedik, gjithashtu dhe një terapi fizioterapeutike, fizike dhe mbi të gjitha dhe çdo gjë që lidhet me sportin dhe artin për të ndihmuar fëmijën që të rikuperojë çdo moment i cili e afron me moshën e vet me bashkëmoshatarët. Mosha kronologjike dhe mosha e zhvillimit të fëmijës duhet jenë sa më të përkushme që të kemi një integrim të mirë të fëmijës. Ai të ndihet i sigurt dhe mjedisi po ashtu. Ne kuptoj. Ndërkohë në shkollën e zysheve si funksionon? Nga një eksperiencë shkurtën tuaj. Po. Dishme Moza. Unë kam një fëmijë me sindromin Down. Ai ka ardhur në klasën e parë, vazhdoi 5 vite me të. Është një fëmijë shumë i dashur. Me shokët është ambjetuar shumë dhe ato e kanë pranuar me dashuri shumë të madhe. Ai ndjehet shumë i lumtur dhe një ditë kur mungon, na duket sikur s'na ecë edhe mësimi kur nuk është i pranishëm, aq e ndjem mungesën. Zëshëria, juve? Po, unë kam me sindromën Down, Andin, dhe Andin e kam marrë në klasën e 2. Ka qenë pak e vështirë ambientimi i Andit me shokët. Mirë po tani... Vinte nga shtëpia, apo kishtë kaluar dhe fazën e kopshtit edhe parashkollor? Jo, fazën e kopshtit, parashkollor, edhe në klasën e parë ishte, por ishte diçka e veçantë. Andi ka pas, fillimisht nuk ka qenë në atë bashkëpunimin me shokët, nuk ka qenë shumë dashamirës. Ndërsa tani është një dashamirës. Është klasë e 5, si vjetë. Pra, ke klasën e 5, të dyja zyshat janë në këtë. Po, dhe tani aji është ambientuar aq shumë me shokët sa nuk donë të ikë dhe në shpi. Kur vjen momenti për të ikë në shpi, vjen i vllai dhe e merë dhe shpesh herë thot, ik thot se do rri. Mirë, do shojmë një materiale, do kthehemi pak për të folur për mësuesit mbështetës, për punën tuaj, se si është ajo gjatë ditëve të tjera të javës, kur mësuesi mbështetës nuk ka orët e tij. Do flasim edhe me Kelin pak për ca informacione të tjera në lidhje me artin, me Nilën, me Xhensilën, kthehemi pas materialit. Çdo fëmijë në botë duhet të gëzojë të gjitha të drejtat njerëzore dhe liritë themelore, pas një lloj diskriminimi, por në vendin tonë, vëmë re se shpesh fëmijët me aftësi ndryshe privohen nga disa të drejta, shteti por edhe vetë shoqëria.
nuk kanë bërë mjaftueshëm për t'i bërë ata të integrohen në shoqëri, prej mungesës së informacionit apo prej frikës së paragjykimeve nga opinioni publik, ndodh që edhe vetë prindërit ta kenë të vështirë të pranojnë realitetin, duke u bërë kështu pa dashur shkaku kryesor i kufizimit dhe distancimit të këtyre fëmijëve nga shoqëria, edhe më së i dukshëm fakti që këta fëmijë kanë nevojë për një kujdes më të madh, por kjo nuk do të thotë se ata nuk janë të aftë për të qenë pjesë e kësaj shoqërie. Për fat të mirë, një pjesë e mirë e prindërve tashmë janë më të informuar në lidhje me këtë fakt dhe kjo ka bërë që ata të kenë besim në aftësinë e fëmijëve të tyre dhe të luftojnë fort për të drejtat e tyre. Ndërkohë që në Shqipëri ka akoma shumë për të bërë, sepse persona me aftësi ndryshe përjetojnë një realitet as pak social. Në vende më të zhvilluara të botës, ekzistojnë politika që ndihmojnë në integrimin e tyre në shoqëri. Vlen të përmendim faktin se në Amerikë, vetëm pak ditë më parë, Mikaela Halmgren nga Stillwater ishte një ndër 51 konkurrentet që morën pjesë në konkursin e bukurisë që u zhvillua në Minnesota në 25 nëntor. Sipas mediave amerikane, megjithse nuk fitoi konkursin, ajo i përfaqësoi veten denjësisht, duke u bërë kështu femra e parë me sindromën Down që merr pjesë në një konkurs bukurie, ku përveç zemrës dhe simpatinë e publikut, arriti të fitojë edhe 2 çmime të këtij spektakli. Shumë prej fëmijëve me aftësi ndryshe na kanë treguar dhunti të veçanta në fusha të caktuara, si art apo shkencë, duke dhënë jo vetëm kontributin e tyre në shoqëri, por duke bërë një shembull i mirë për t'u ndjekur. E pra, ata kanë nevojë të ndihen të barabartë, ndaj le të mos ngelemi vetëm te keqardhja, por le të bëjmë vërtet diçka për t'u bërë atyre më të lehtë përfshirje në shoqëri. Jemi rikthyer kështu në studio edhe me shumë bujt që bota na sjell në fakt, duke jo vetëm i lejuar të marrin pjesë në kompeticione bukurie, por edhe duke i dhënë kështu edhe çmimin si më e bukura. Gjë që tek ne kanë përshtypjen do të ndodh shumë më vonë, nëse. Pse bën ashtu? Është e paritshme. Po sepse data 3 që kaloi ishte dita e aftësisë kufizuar dhe pash në media çdo lloj gjëje dhe një media nuk pash. Domethënë shteti me thënë që sot është dita e aftësisë kufizuar. Ne akoma nuk i pranojmë, domethënë, ky është problem. Jo më të arrim të është shumë problem. Është shumë e vështirë. Shumë e vështirë. Domethënë kam pas të shtunën, kisha xhirimin e një klipi që po i bëj dhurat individëve me sindromën Down dhe që ne do donin ta kishim, po ti nuk e kishe gati për sot. Po, gati. Dhe është sërish me këtë lloj mesazhi apo jo? Po, sepse mendoj që ka akoma nevojë për ndërgjegjësim. Jam duke parë disa pamje të tuat. Na i komento pak. Ku jemi? Nga rrjetet sociale. Ishim datën po të tani festa, mik. Jo, kjo është ekspozita e Irmës. Janë ekspozita? Ekspozita e Irmës, po, që është komentuar goxha, shumë e talentuar Irma. Dhe ndërkohë të tilla krenaria Kelit. Të tilla talente ka shumë. Arbi. Sa fëmijë ke kaluar deri më tani? Atëherë, siç tham dhe pjesën e Marvit që ka marrë terapi në moshë 4 vjeçare është pak vonë për pjesë motorike e fine, nuk kanë mirë pjesën përdorimit të lapsave, po të ngjyrosin mirë, më kupton? Po, mosin muskulor të dobët. Kjo është ajo që po presim që disa nga fëmijët në aurit se Irma që është e rritur, do me fillon punën dhe do ta përfundoj pa të iki. Ndërsa atë fëmijët pak më të vegjël po presin. Po presin, që të rritet. Dhe Marvi është një ndër ta, që ju po prisni që të rritet. Kreativ, dhe vizaton shumë mirë. Anil, ke angazhuar me të tjera aktivitete, sepse Xhensia tha pak më parë që është rëndësishme të përfshihen, pse jo edhe në sport, edhe në aktivitete tjera kulturore, artistike, në gjithçka që do t'i bënte mirë për zhvillimin e ti. Po, ja, Marvi. Në fakt, dëshira është shumë e madhe, por janë mundësit ato që të kushtozojnë. Do më thonë, Marvi ka pas një terapi intensive, që do të thotë nga e hëna në të premte, çdo pasdite në terapi. Tani, të dalem pak tek pjesa e terapive. Terapit bëhen në mënyrë private? Si ndodh me familje të ngjashme me të terapinë bëjnë në qendrën Down Syndrome Albania. Është pa pagesë aktualisht. Kështu që
Ke informacion tia, ka mjaftueshëm mbështetje nga shteti për sa i përket Jo mjaftueshëm. qendrave të terapi? Absolutisht jo, më them. Është shumë... E ti pse sepse edhe Gjensila tha pak më parë që një fëmijë do t'i duhet një logopedist, do t'i duhet një psikolog, do t'i duhet një fizioterapist, që do të thotë familja do duhet të nxjerrë nga xhepi të gjitha shumat e parave për të paguar secilin prej ekspertëve të fushës, apo jo? Jo vetëm ajo, por duke konsideruar vështirësinë që fëmijët kanë shpeshherë dhe fizike, ti duhet ta çosh, ta marrësh, transporti, të organizosh dhe shumë prindër madje heqin dorë nga karriera, nga profesioni, nga puna dhe dedikohen plotësisht, por ky është një dëm ekonomik që shteti jon nuk e mundson plotësisht, pavarësisht që ekzistojnë fatmirësisht qendra sot, institucione të cilat ofrojnë terapi gratis që janë të kushtueshme në një sistem privat, goxha të kushtueshme. Ky është një fat i madh që e kanë këtë gjë, por pjesa tjetër e transportit, e makinës, e kohës së dedikuar dhe punës që bëhet pas, kjo absolutisht nuk mbulohet. Ndërkohë jashtë shteti që ne përmendëm janë vetëm në krye qytet, se nëse flasim për rrethet pastaj situata duhet të jetë janë të detyruar të referohen Tiranës, shumica. Po, edhe në qendrën tonë vinë nga rrethet. Vinë nga rrethet. Po, nga Lezhë, nga Shkodra, domethënë do luftojnë për fëmijët e tyre se ç'të bëjnë. Ja, absolutisht. Kemi pas 10 Down Syndrome Albania një projekt që me pa në gjithë Shqipërinë si ishte gjendja dhe me fëmijë dhe kishte raste në disa qytete që i mbanin mbyllur. Kam dëgjuar edhe raste të kësaj natyre. Nuk është Shqipëria Tirana. Nuk është Shqipëria Tirana, po, në shumë fusha. Jam shumë dakord. Mirë, bëjmë pak pushim, t'ju kërkoj një hapësirë publicitare dhe pastaj kthehemi sërish në studio me një falënderim për New Generation, qendra multifunksionale dhe për sezon dekor, ne shkojmë në hapësirën publicitare dhe kthehemi prapë.